Përshëndetje Jin, ca bune, qysh kalove? Mirë, faleminderit. Sot, mirë, koha? Mirë, po pak nxehtë valla. O, nxehtë valla, tepër se jo pak, më ka trollos kejt. Po të vrej se pak i lathëm fëtyra, nështë a ki nejtë pa gjëmë prom shumë. Jo, kom nejtë pa gjëmë të të këshirë ti prom live. Po së kom nejtë unë në live, ishtë dirin një ora. Pas në nga tru me linën. Shuqë. Ca bune, ca bune a kalëzën e gjo. Qa po danë ti me të kalëzën? Gjës shkape i vetës se nuk është që ku mujtë me të njufë shumë se së në karo. Nuk në karo me nejtë asë në backstage, asë ma herë, dhe me thonë su një miri në këtë emision edhe së ku mujtë me të njufë shumë mirë. Kësha doshë me ditë që ka pejteje? Unë e di që ki pas vishë dy pelqimes, se di pse ki thonë vishë dy pelqimes. E tani kur të zgjedha unë e pranove me njëherë pelqimin. Realisht, i kom pas dy pelqime, po kom dosh me po vetën, sa më imi pas ma shumë pelqime, tani mu fokusu dikon. Do me thonë për mu s'ki mujtë me thonë që ki pelqem veç. Po ty së nuk të kom njofës shumë, asë më i me thonë nuk kom pëlqen për digonë që... E pëse pranove me njëherë takimin prama se i ke pozve shdy pëlqime? Po e pranova me mujtë me të njofë pak ma shumë, se kush është Ina, se kitë po thojnë, jo Ina është eftat më raportë. Po në besoj që Ina si duhet një person që normal me ngrovë, se nëse ti rreni eftat edhe Ina ko me najtë eftat. Normal, e vërtit. Musë po mdoke që mundet më kanë arsyja, se e kam gjithë si arsyje. Jo, adin qysh Ina, jo që është eftoft, po Ina mundet mi bo nështa dhe takime me djemë, po nuk mëj me pas në djenja, ta shënë me cilin dalja, po kuptan? Po për shambull, me ta bo vesh një pyti kështë. Pëlqim mëj me pas? Po, po naj pëlqim për shambull aki për dikan. Po tash për momentin s'kam për naj kan abedin. Okej. Do me thonë edhe ti pas ke dalë vesh me mnjoft, pak ma shumë. Me të njoft, po, normal. Se po bjen e njejta, si të unë, si të te, që i nga dalë me njoft, një një tjetre. Edhe unë këm pas qef me të njoft, se kështu mu ke duke edhe në backstage. Do me thonë, kur jem këthejon e ti më ki respektu shumë. Pa tjetër që po unë e respektoj krejt. Po, të kom vrejt që je djali e respektu shumë edhe këm pas qef me të njoft. Edhe kështu që ke pas nëjë përshtypje për mu, kërë më ke pa për e rëtë parës? Kërë të kom pa, me të kalëzu drejtë, kërë kom pa në televizion, së që më konën e kërë i arëti, së më ke dukë bash njëjtë si kërë live, kërë të kom pa. Cëla ndryshime? Kërë të mira. Për shemëll sielit, i ki shumë matë mira, në backstage ose live, apëden, me të pa. Krejtë senet, adin një djali mirë. Po normal, unë s'këm qep me... Ta shëndashni, nuk e di që shi, po... Edhe ndashni jam shumë i mirë, jam shumë besnik. Kur... Gjeloz e di që eshe. Jo, gjelozi nuk e du shumë. Nuk e di, unë e jo. Se unë jam cek edhe e dikuj tjetër që e këmë pas të akim. Këmë thonë që gjelozia te për të dëmëtoni lidhe që unë nuk e preferat. Po, te për shamull, unë të këmë vrej që ashtu se je i natë gjorë. Së për thamë gjelaz, pra je i natë gjorë, ndash një, abdin me diçka që asë pëlqenë. Në teritor temë s'kom që e mund prej këti tërkosh. E po që ke i bjen që... Qato e ru, jo ne. Ani po, dhe po gjelaz i bjen kja. E, si bjen gjelaz, është kujdes, dhe i famës që e ki nkra. Po, dhe po, që ashtë të kom vrejt, ashtë të imun është që shdush me si. Se di, une kom qef me rujt lidhen temë. Prit këna qef me rujt lidhjen. Po, po, dikush këqyr me angër me dilugë, në sa me dilugë. Po, më pëlqen që si eksi tipit, po qa me bukrit njerëzit nuk janë njëjtë. Si për shemull, me pos një lidhje, kam qef shumë me rujt edhe vetën se që farve pri me bëja, bëdhe mos më mënu me bo gjelozë asë femën që kom kra, po të njëjtën ku asë me lëndu asë kur gja, po kutën. Se ketë mujna me trathu. Po, normal, është e vërtit. Sa një majlet që ndodhë, është rathia, po lenë shaj shumë, në gjdo lidhjet që ti tani vazhdo me bo, gjithmon ki me posë hajtë se nuk e merë vesh, për të rathoj prapë. Po, e vërtit, po më varet se... Stabil nuk jetë tani. Më varet se në ditë sotit lidhjet nuk zgatin edhe shumë. Ti që shemi një lidhje për shumë dhe kështu? Onë në lidhje jam besnike, dhe me thonë kër i përkushtona që ati njerit,
po të njëjtën ku kom qef edhe ai mu. Jo, nëse ti se merë... Po mu mdodhe kondërta, do me thonë. Unë jam besnike, jam shumë e sinqert, jam e kujdeshme në krytë senet. Unë edhe fali ka njëherë kështu, kom fali dhe trastije, gabime. Unë menoj që... Po, gjithmonë unë tani... Gjithmonë e kondërta mdodhe. Unë menoj që trastinë është i vetëmi sen që po, nuk më nësh me bo, nuk më nësh me fal. Në i gabim, anë i sen, s'ki qysh. Okej, okay, ja fal një gabim, po jo, kur vjen punat e trafia. Po normal, se... kur është bollë dhe une e di atë limitin që se une e lo njëri ndiri ku po shkana, po kupton ju që une jem budalicu se nuk e di. Po s'kam qef me hup qatë partner, edhe ja falin është ta shumë sen, veç mës me hup, po tani... Është... është keq, apo ti si ne kombrej që është keq, se nuk po ndryshoj ke jo. Njëri, veç ti po lëndëjshë ma shumë edhe kur të këshyrishë në fond apet sa apet, në menaj që është shumë një smundje, është shumë një smundje ki që trafia se e bëm për knatësi, e bëm për knatësi, po e hum dikon... Smonet, pa trathu. Po qaj është keq, nëse ti që ati personit ja fol, a ju mësu me trathu, a i tani nuk e nalë kur. Thonë, dhe i djenë të ndarja, ku lëndosh edhe ti. Sa i s'lëndohet, a i se trafën... Po është me vërtit, po tash ti nëse dënë mës me hup qatë partner, ki menon që ndryshon, po nuk po ndryshoj ke njëri. Kur përbëj ke një herë, përbëj ke dhe 2-ën, 3-ën, 4-ën, do me thonë s'po ndryshoj ke. Shumë, rall tipa janë, si femnat për shambull, si djemët, që i rrinë shumë besnik lidhjes. E vërtit, njani që të mund ka me, ose dhëtë me kunë, nuk ka shanca shumë rol në shta mundet me konë se... Atë ka rasis në arë kështu gjatë nëj lidhjes me pas nëj djallë që s'ka pas qef ti me dasht farë, ti me bu masti i shumë për shumë. Se është ta kjo një farë sistemi shumë i keqë, se mu për vete mu më ka ndodhë. Shumë e kumë dasht dikon tepër, në maksimum, që s'ka... Dhe thoni, kumë nej edhe besnik, edhe kumë dasht, edhe... Shdo sen. Po, në fund, pas çdo seni që nga ka ndodh, ndarja u kom për arsye që unë e këmë doshëm, a ka po nuk jë mësumë më doshëm, a ka po pëtën. Që mësumë me më rujtë shumë, ose që me thonë. Po, pe kuptaj. A pe kuptaj që apë du me thonë? Jo, unë nuk jam... A din qysh, unë e di qysh edhe në dashni, nuk e të praj shumë. Nuk e të praj me dashni shumë, respektin ja jepi, krejt ja jepi me mas njërit, apo kuptam vetë që si tipit jam, nuk e të praj shumë me dash dikon ekstrem, ose... Po edhe që dashni që e jepi, do me thonë gjithmonë, mëj me thonë që s'ta din vlerën, apo kuptam. Po që kjo është ka unë pe folja? E unë e jo, së më ka ndodhë kështu... Unë e vdes për vejtë me mdash dikon shumë, me mrujt, me më folë fjallë të mira, komplimente, ato i du të një lidhje. Kret i dojna, është e vërtet. Një njëri që s'ta shpreja, po kupten, të rrim fëtëft me ty një lidhje, edhe të thëtë edhe në mosë më bë komplimente, për shka je hi, nuk e kupten tani ti vetë, se për shka je hi një lidhje. Ata njëzë nuk me mi kuptuane. E po që kja është, une po thëmë, mu më ka ndodhe, po du me dita prej te, se a ka mujtë në erë me trastis. Kësi njerëz? Jo, mu jo, që si rasti jo. Se është shumë interesant, kur e menon të ashtë të jetin, për rrim besnik, për dan, për full fjallë të mira, e gjithë dhe sen për ban, apetit për me bo ato mu një mirë. Edhe në fond me thonë, ja, dhe, adin, si mësu në me mdash ka qënë. Ja, nuk më ka ndodhë kësë sen jo. Bili s'pi kuptoj isha këta tipa. Jo, unë e kumë rasti izo, dhe, të kësi... Kësi njerës, thonë edhe mu më ka buaj e që mos mi dhonë diku që shumë dashni i tash, apo kuptën se njëherë djekësht, tani të është mu mësu dikur. Po nërmaj. Të është me ditë se nëse je lëndu që aty, ti ke mu lëndu dhe ti të rëkosh për shumë. Që së ta dim vlerën, së do është duje. Po dashnia vetë është diqysh që ki mu lëndu gjithësysh. Ska lën asë një njëri pa u lëndu në dashni. Ja, shumë e vërtejë se... Pa morë parasysh, ja lëndë... Ashtë edhe në djenje mirë, tash mos të bojnë avesh lëndëm, se dashnja është edhe në djenje mirë, po... Dashnja është shumë djenje mirë, po më varët se me kënë e bënë atë dashnit mirë, me kënë e përjetën. Po, ka njëherë ty... A din qysh me kona me shkrujt,
Vet, e kishim dit me kom, po jeta nuk e din t'i kon t'a siel, apo din, qëfar njëri t'spravon jeta. Se di, valla, une... Gjithë mund na që jena t'sinqirt, diqysh na i qënë dë njerës që s'jan t'sinqirt me neve, dhe na gjithë mund lëndohem. Për shambull, jën do njerës... Qysh m'ka ndodh mu tash? Jën do njerës, dina, mu më thojnë, ti duke shumë i qetë, po mund është më konë mrena shumë i egrë, ose i keqë, ose... Ja, s'besoj, nuk t'kom pa që je. Unë krejtve ku shumë nje o fjallë, ku shka nejt pak me muaj din qëfar njerë jam. Se fjallë që ka i foli, unë e realisht i foli për i zemrës. Dhe me thonë, asë nuk do kritika vesh hajt për me ndesh debate. Asë nuk do komplimente vesh mja bu rafsh. Jo, gjitha sa ne thonë qka më vjen për i zemrës, për i shpirtit. T'kom vrejt, për që ata t'kom vrejt edhe t'kom përcjell shumë në gjitha debat, në gjitha sen. Tani këmë thonë të zgjidhin e në takim donin, se shumë djallin mi. Edhe në realisht këmë dosh me pas një takim e ty, për shëta dire këmë thonë po, se këmë dosh me të njuf pak ma mirë, dhe me thonë. Edhe pse jo nëse vazhdojnë me pas diçka, edhe... Po normal. A këtë jemi të gatshëm, apo këmë thonë se për shëta dhe jenë ahi këto në emision për me gjithë dikon. Po normal, e vërtit. Nëse zhatë, pëse jo, unë kësha posë shef me dollë për i këto qiftë. Kalëzaj drejt, se për qëta jam hi edhe. Qërë, tash në krejt për mori me dollë qiftë për emisionit. Pëse gjithë shka qiftë, apo këpëtën? Nuk është gjithë shka, apo këpëtën se për na mujna me dollë qiftë e onë krejt se cili që jena aty, po masa neja jena, a kena me kona qiftë, a s'kena me kona, apo këpëtën? Jo, na mujna dhe mës me dollë. Se... Unë veç po thëmë kështë. Nuk është të finë të veç me dollë qefte hajtë tani, po... Unë po të kuptoj që apo dhe me thonë ti, se ti po dhe me thonë letë është me dollë, po zërë është me majtë jashtë. Po normal, se shumica për shamull s'po mujnë me majtë kur për dollin jashtë, po menojnë që bile bashkë në emision, po ju zgatë ma shumë, po menojnë që në emision s'po mujnë e jashtë ma mirë. A mo jashtë po dështojnë shumë. Ti për shamull më nëshme... E onës kësha posë qef ashtu, për shta gjithë mund një mërujt edhe si më kone sigurt me dalë me na ideal qef, apo kuptanë. Ta shumë më nëshme konë për shamull të sojës... Mrena në emision, edhe ku me kompo dhe mrena edhe jashtë, edhe jëmë tu gjithë mund abdin se nuk është kolaj me dalë qef me të po familja jote e krejt që anashoj neve një publik. Sa je tash për momentin e sigurt me dollë qeft pëzo shambë? Nuk e di unë, halo, nuk e kam nëj... Ose sa je sigurt me pas një lidhje? Një lidhje kisha pas qeft me pas, po me gjithë partnerin e duhur, si kisha pas problemas me dollë qeft, po edhe me majtë lidhje njështë si kisha posë problem. Jo, realisht nëse ti delë qëfë për këto dëshmi me nusanë që e kitë zashme jashtë. Po normal zërë dhe jashtë edhe mrena, po që ata po du me thonu në du të me kunë shumë e sigurt për me dalë qëfë edhe me vazhdo dhe jashtë me qatë përsan. Jo, tani kur dalë jashtë, mu prish me qatë përsan edhe me vazhdo me tjetër kana, po këta. Po në besaj që edhe nuk është ku, a e kishë për me bo një lidhja, po kuptan se... Jo, nuk është ta man puna, po onë jam njëri që këqyri shumë tash, po kuptan se... Ti do me marë siguri, o fjallë, apo? Siguri kom qef shumë, se nuk kom qef me lëndu mua vetën edhe... se meritojnë a shumë thjeshtë. Mu që më ka pëlqyjt e të ti, se kër je hi, ka thonë, i kom po dhe djemë tri që kanë hi, edhe realishtu në këmë thonë, është për më mëzhjet në takim e këmë posë 100%, po e zhjet dhe... Po është arsyja që ti e konë në zonë, se për që këmë dosh me të zgjith, në felim këmë posë qef me të zgjith ty, po këmë thonë abedin këtë të ishën që ato ditë me... Po nej, se asë njërë së është dëvonë. Dikon tjetër kështë kriza sana, abedin. Asë njërë nuk është dëvonë. E nuk e dit ashtë kësha posë qef me dë vetë, a ki ma ndjenja për x personin, a ki qef... Për shamu nëse kishim bonit edhe 2-3 takime, me të pas... me të afru që a i person, ose me dësht me... Kësherë e jina atash... Me të kërku falje, me dësht apet me dalë, me ty a kishe dalë. është problemi që... Ta shumë bo foli e realitet. Po, nërmën realitet, së në të kom pa që ki pas në djenja. Së është kollaj, nuk më nështë të mi fshime njëherë, apdilësi me... Në djenja kom pa, së shumë e vërtet, edhe 100 herë më më kërku foli, 100 herë ja foli, apo kuptan, po më ju këthin lidhje, nuk ju këthin ama.
Më thonë, s'ka më shonë se takimeve, më kuptan. Nuk mënet me vasë takime mes meja dhe asaj. Se është diçka që mu ka prega, më kuptan. Nuk është veç hajtë. Normal që të prega. Edhe mu kërë më prejkë një person me plët dëshirën e saj, nuk më i mi dhona, më kuptan, të shrasën. Një njeri me dur tua, një njeri me dur tua që ta qelë vorin që thojnë, ty tash nuk më nëshme... Po që ashtu është. Së më nëshme i thonë, okej, okay, kërkoj falje, mujna me vazhdu prapë, se s'ko gale pëse ti ma ke qelë. Jo, nuk ka asë ndjenja, asë kur gjoma. Nuk më nëme thonë që më nëtë me pasë diçka, se unë e vetë jam ftof. Nuk mëj me bo gjithë, apo kuptenë. Dikur ftof na dhe unë, dikur largohen asë njerëz jena, ketë kina ndjenja që mujna mu prejkë, mujna me u lëndu pe qasaj situatë dhe largohen. Besoj edhe ty t'ka ndohë mu largu pe dikuj që e ke pëllqy ose diçka. Po, kur e kom pa që s'ki, s'mon është me pas atë rrugë. Jum largu vetë gjithmonë. Pa tjetër që... Bile ma mirë mu largu vetë, ose sa është herët pak se me hi ma fellë. E po që atone nuk e du, mi hi fellet tani mos me mujt me dojnë. Po normal, ma mirë ma herët. Unë e s'kum da është asa ta me lëndu, as vetën, do me thoni ku më thonë takim që i shkon mirë me bo një pauzë. Po normal, i fynë që do një dhe s'kum njerë një pauzë. Kum pas nevoj ina vetë me pas një pauzë, po në momentin që unë i ku më thonë me pas një pauzë, ajo mu ka vërsullë. A din qysh janë do tipa që nuk të kuptojnë, për shamull kur thu ti po du pauzës e na i sen ato gjithë qysh me zërë munohen me të shti me të majtë për veti, nuk mon është kërpan me zërë. Aje kanë zërë ato të vete. A kuptan nuk bënë se s'mon është ti me zërë, asë një lidhje me majtë, asë një partner, asë nuk ecë. Sikur tash me ty, pëzër, shambull mi pasën e tri takime dhe me vazhdu të katërtin. Edhe me pone dishkate ti që nuk ka shkën, apo kuptan, ti me thonë jëmë të fokusu të kërkësh, unë e lypi një pauzë, me pasë ku jeti, ku jamon. Edhe unë e shumë thjeshtë, ja më thonë pej zemrës, dhe me thonë pas një të keshë, pas me ullë poshtë, as me ofendu. Dhe që ja këmë bërë pedu një pauzë që më nevojit edhe morë dhe ty, në bënë mirë dheve. Edhe ajo, direkt, ka orë me armë, mi ka drejthu mua dhe mu ka vërsull me ato fjallë që i ka posë edhe ma më kaftovë se një person që mundot me tullë poshtë për me ngrit vetën. Do me thonë ti si falë gabimet, ajo? Jo, i falë gabimet. Po kështu, ati qysh mi falë edhe me vazhdua pet lidhen? Edhe e vazhdoj. Po nëse tamam drejtohet njëri, apo kuptan. Se nëse unë ja falë edhe kom qef me vazhdu me të. Pa. Tani aja apet që do gjesë dhe që s'mon është ma me vazhdu. Normal e vetë. Se na njerëz jena folu, më në vesh të rathi nuk e folu, këto e thëmë publikisht. Të rathia është një sen që unë nuk e folu. Pse? Se asë nuk e bëj, asë këm qef me ma bu. Dhe një lidhi. Thonë këm qef mu konë ta mënë qysh unë të premtoj ty. Për shamull ina unë këm qef me posë për shamull një lidhi me ty edhe me të nejtë besni, kur unë i foli që të fjallë, unë i ri fjallë se masë edhe... Apo kuptan, nuk e prishin. Me bo me ndohë që gabën ti për shemull në herë, ama ta falë ta njën e ty. Më varë të qëfar gabimi. Po të rathin, gabën. Trafin nuk e bëjë. Del na i natë për javë, është pëlqen na i femë në diskoteku se na i konë shkënë. I thë ta një vjenë më thu mu inë këm gabu, që ka me bo në ty? Shpërbimi që unë asë nuk pi. Po ta është të gjallë i rije, gjithë njëri po gabojnë ditësotit edhe pleshtë, apo kuptanë, ditësotit edhe pleshtë që kanë thmije e groa krejtë. Po ta është nuk mëjme... Ta është të smonë është njëtë mësë me gabu në iherë ose mësë me trathu në iherë danë. Me trathu nuk e bëjë. Sa du është ti mënë është me më thonë? Me vedije nuk mëj me bo, adin nështë ta me vedije. Okej, nëse më bjën të legë edhe më ka pa e unë e se... Me të ngrejnë zhaj. Po së mëjmi dhënë të ratë i asaj. Jo, se zhaj nuk të ngrejnë kërkosh, po që rënasa djena krejt tri dalim, shohim krejt. Po ju ma shkujt, na mujna me rezistu vetën edhe me refuzu na femnat. E kena, adin tipi që jonë femna normali, kështu se do që jonë që së refuzun, adin si kuptaj ato. Po ju ma shkujt, ju vet ju ka falë zoti që ashtu që vet benim provokim të femnave.
Apo, kur femna provokon, është shumë zër me u përmboj. Me rezistu, po, de. Qëta po dhe me thonë, ti më nesh me gabu, tash. Tashon e ty, ti përshamë ki gabu një herë, je mashkull, tashon e më nda prej te je me një herë, a qysh? Volet që shte të gjithaf, nëse ti zdo me hubat person, nëse ti realisht nuk i zgjidhje tjetër përveç ti, atër të gjithaf me moj, se tu të shëmos nështë nuk bëmë o lidhje. Zgjidhje po, moment... ka gjithmonë, se gjithmonë ka një... Gjithmonë ka zgjidhje, nuk është që është zgjidhje jote veç qaj person edhe... E po, kur ki zgjidhje tjera, kur ki zgjidhje tjera... Po, ti ki qef për shumë arsye, nuk ki qef me prishat lidhje edhe ja falë gjatë i njërë. Po, si kuraj, që për shumë arsye, të katra thë u ty, edhe ti dësh për shumë arsye, mu largu bëjti. Po, e vërtit, po, është problem se... A në ashtaj më gabim unë? Jo, jo, ti si e gabim, po edhe du të me ditë pak li jetën reale, qysh dvjen, qysh jena të e jetu që tjetë, apo këtan. Qysh o puna, ti më nësh më më thamë. Ti së më kalzove që ka me bëbone se kishe gabu. Që ka me të bëbone, për shemë, nuk ka bëm del me një femën që të pëlqen është me e mjësone të avranë synin. Ta shti, okej, okay, shambull për marë, që ka me të bëhë në ty da najt? Më shëllje sytë, se s'po të sanë. Jo, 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 one jo, nuk e bëjë. Jo, falem, ti normal që nuk e bëjë mo. Nuk e bëjë me vedijet plot, po, to asë njëherë. Po, nëse t'kallzova, me pi, nuk pi, vesh nëse... Vesh me drat fekt. Me mrat fekt, më në taj e më më kalbë. Me më ngrejë zhagë dhe me ikë. Ja, problem është ashtu me të ngrejë zhagë, po, ndodhin këto sene danë. Na shta dhe ndodhin, s'po thëmë, se ta shumë s'mona më konë. Ti s'monesh me konë, ti ki qef me konë besnik e je e krejt, po, ndodhin një herë qaj sene dhe ti tash... Po, këtë më vare, ti që ishe bënë, se ti monesh me propunën vetë. Apo kuptën, për shumë ty të pëlqen një djallë edhe, kur ti avnën synin një djallit, edhe e këshyrë non stop, a ti vetë këmë jo menë edhe me thonë pi pëlqej soj, edhe pëse mos pi shku, edhe ajtë vjenë, sigur nga djemë, që shtu jena? Po dhe, po jo dhe jeni ma shumë që s'rezistani. Po, nuk mujna se qashtu nga ka folë zotë. Po qashtu në thash dhe në kriti thash, tash zotë ju ka folë. Nuk mujna, është shumë... është problem e rezistu një femen. Po, në tjetërë në ona dhe femenat jo ndu i bosanë shumë të këshia, që neve po na... Po na që ditin nga njerë, si më konë djemë o vla. Su më për kuptoj që të sanë, për kuptojnë, tu i bo sanë të djemëve. Po qa me bo, ta shpi bojnë. Po, s'pa mi bo. Se që ta është me një lidhje, djemë po janë ma besnik se sa femë. Për menimin tem. Sa është që është të ja? Po jo femëna gjithmonë e mbrojnë i vetën, ne e mbrojnë a vetën. Jo, po, gjith, jo, edhe Zotë ju ka folë me konë ju ma edhe me emocione, me ndjenja, me... Ma të fort? Jo, ma të rathtarë, valla, se ma të fort, jo. Unë e menoj që, kur bëhet ndarja mes një qiftet, gjithmonë është djali ai që e vunë të njëtën, ose e ka doshtë. Edhe që e menon. Po femnave ju kalon me kohën. Po dhe ju kalon për një javë. Ja, një javë. Një muj. Ja, ja. Unë për veti foli, mu me një herë së mundet me më kalu, se s'ka shanca me të kalu, për shumë t'i po kalon një vjetë, 2-3 me një njeri, me të hekë për një javë, s'ka shanca teorike, heq. Ok, për një javë jo, për një muj t'hekë. Ose ajo femna mundet me aktru, mu bo kishë spomanim, po ajo mrena halat në djenja, po kupten se ti me një macë, me nejt, një muj det, heq ma shumë, me bo më, mos me pas mo, ka me të dhim, ka me të kujtua, po kupten e jo njerin që rrenë për shumë ditë edhe natë me ta ose me vite. Ajo është shumë, shumë normale, ajo është shumë normale. Edhe në djenjat, shemull ju moshkujt mune një ma, s'po tham ty personalisht, na femnat muj na muruj derin 2 muj 3, mos me i shprej. Po. Bina na, sa dusht forta me konë, me karakter, me krejt na apet bina. Apo kupten se jena ma të ndishme, ju moshkujt mune një me konë falcë. Me shty, për shemull, shumë gatë. Nuk e di, të që... Nuk po foli për ty. Jo, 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 më po foli... Edhe më po foli për moshkojt. Për gjithë. Mujnë me konë falës, më abëdin, me... Djemë... Po kishe po duaj në sene. Djemë të realisht prejken ma shumë. Djemë të kur prejken, nuk e kalëzojnë, abëdin, nuk e qesin jashtë, po... është meja që i zemën shkrëm e ko, abëdin, kur e dënd po nisa pej vetës, se vetë ma u shkullim. Kur e du dikon, edhe kur kaloj kohë me të,
Falla, të kogja më dhe më shpirti, nëse isha ndo me të edhe nuk mëj me arru me njera, po kupten. Po, normal. Kalon ku e gotë. Ashtë e vërtit. Si. Edhe me arru së mëj me thonë, se së në arën të të kalumen, po thjesht nuk e menaj. Munu po, na mës me menu. Se për me arru na vësh do të mi bo të runit restart edhe. Jo, gjithë të sen që të ka me të ndodhë të njetë, ti së mënesh, është vetaj, zotit ka falë ti, së mënesh me arru, po mënesh mës me kujtu ma, mës me t'interesu, apë kupten. Se na njerëz jena, na tash mujna mi bo vetit qef sa dojna. Vetit, sa është një mi bo qef, se kur nuk shkan diçka. Po, që ata po do me thonë edhe one? Ti s'mon është mi thonë i nës, për shemëll, ti po më dënë kur ajo nuk më dënë, mi jam arru që i fin vetit së është let. Po, që ashtu është? Se ose më nësh me thonë të një jam aktori ma i madhe, apetin, ose ma i forti, kur nuk i e. Që është e vërtit? Ja marën qefin vetës, ja banë qefin vetës. Ja, unë nësë jam tip që kom qef një bo vetit qefin. Për shamëll nëse në lidhje, se po kom qef me ditë që shi jeti në lidhje, apo kuptar. Për shamëll me një lidhje nëse një moshkull nuk e don jetën e natës, nuk e don alkoholin për shamëll, si don dosene që ti i banë. A i kështë ndalu për të, ose nuk i kështë ndalu? Unë e mas parit jam tip vetë që alkoholi nuk e përdori, se kom okay. Përdori heq, se jam që ashtu vetë tip. Edhe varet që kisha ndryshu për qatë person, se unë edhe kom ndryshu rejse. Për shambull, nëse veç të shlip diçka? Për shambull, nëse isha konë që kisha dalë, ose shumë, gjithdo në atës e nëjse në ati i kish pengu nësë kisha dalë më aptin. Isha ndalu se... Dhe më thonë i... E kisha nuk ja pri shefin, jo, për me boli dhe matë mirë. Kisha kufizu jetën për deri sa ja me pajtimit me konë me qatë person, normal që ja me pajtimit edhe milion dësene tjera, se ato i gjonë kur dusha, bedin. Diskotekat, dalmet, kur dush, nuk gjithë mund një ki, ama njërin që kur të gjonë që... Edhe mund ka ndodhë me një lidhe për shamë dhe që... Unë e ndalaj sende, disa sende tash... Krejt, që nuk i konvenon personi që i kinë këra? Tash unë për shamë dhe veshjen okay. Tem, për shamë dhe dikujna i pengon. Së më ka ndodhë me i pengu dikujna deri që tash. Jo, se më i mendru krejt komplet, apo këptan tash. Për s'ka ngëm. Se une, veshja nuk të bën njëri. Jo, që ta kështë e thonë. Nuk të bën, as veshja, as ti, qëfar personit je vetë. Gjithë dhe sembe edhe në dashni, dhe mund është me pas një jetë, shamë me një milioner, një jetë me një milioner, që s'ta din vlerën, edhe ti ato realisht e mon për interes. Së mund është me pas një lidhe kur ai s'ka interes për ty edhe ti për ta. Po, ka mundësi me pas një lidhe me një dvarfën që ta din vlerën ma shumë se ai. Edhe pse në është ta kur gjë s'kop nga të vetit. Po, gjëja më e rëndësishme që e ka një jetë jetë e. Po, e vërtet, po në ati personit që është ashtu në i kisha një mu, dhe me thonë që kisha posu, në kisha posu edhe aj. Nuk që më peshtë të pëse a kopare, s'kopare? Nuk që më peshtë, dhe unë a kopare, s'kopare, ja. Si kom këqyra të sanë asë njerë. Okej, edhe që shto dhe me thonë, qëto e në sanë që të është me ditë gjatë lidhje se atë dëmë për interes, asë dëmë për interes. Po, normal se tash në ditë sotit ka shumë njerës që të afrohen për interes, ti nuk e din. E din mas një kohës. Ka edhe femna, po tash ka edhe moshkë në ditë sotit, po ka shumë që po të afrohen për një interes. Ina, me ta bo një pytje. Komni që je kogja maraklike e kjereve. Komni, ashtë nuk e di sa është e vërtit. Maraklike e kjereve, me i pas vetë po jo kështu. Po, edhe, me sa po shënë e kështë blenë një edhe ishë shumë i mirë. Edhe... Po e kam që 5-6 muaj e kam bletë. Apo na i bo një gjero? Po, mëre. Bashkë isha dosh në ma bo një gjero, tje. O, kryjë. Vashdo.